akte të faktet e fundit të bëra publike 24 orë, flasin në mënyrë tepër të qartë për një veprimtari të mish strukturuar kriminale e cila do të ishte e pa amnistueshme në çdo kohë. Na mjaftojnë kujtimet e kazmave të komunizmit dhe të diktaturës, ndaj kishave, ndaj xhamive, ndaj shumë objekte të tjera kulturore në vendin tonë në vitin 1967. Nuk mund të bëjmë një marrëzi të tillë, tentojmë të vëmë kazmën në teatrin kombëtar, e cila ikonikisht do të ishte e barazbleshëm për të vënë kazmën një herë për gjithmonë për pikët tona për të ecur së bashku me Maqedoninë drejt çeljes së negociatave me Bashkimin Evropian, por sigurisht do të ishte edhe një provokim mjaft serioz për paqen sociale në vend.